Sa i përket propozimit të Ministrit të Drejtësisë Krenar Loga, se njëra nga zgjidhjet për të dalë nga situata e krijuar në gjyqësor është shpërbërja Këshillit Gjyqësor. Kryeministri Dimitar Kovacevski njofton se për këtë çështje nuk është biseduar akoma në detaje. Sipas tij, janë Ministria e Drejtësisë dhe Kuvendi, i cili ka zgjedhur një pjesë të anëtarëve të gjejnë zgjidhjen. Vlerëson se nevojitet dhe rishikimi disa institucioneve, proceseve dhe ligjeve në fushën e drejtësisë, sepse këtë e kanë treguar të gjitha analizat dhe deklaratat e diplomatëve. Ne në detaje nuk kemi biseduar me ministrin Loga, është rresor i tij, por dikasteri i tij është konceptual, sepse në fund të fundit kuvendi i shtetit merr vendimin për dispozitat ligjore në gjyqësor dhe organet që ai zgjedh, pasi qeveria nuk zgjedh Këshillin Gjyqësor, zgjedh kuvendi. Nuk mund ta thuash se gjithçka nuk është mirë, ata duhet të krijojnë një sistem në të cilin do të jetë mundur të thuhet saktësisht se çfarë është e mirë për t'u lavdruar, çfarë mund të bëhet për ta përmirësuar atë dhe çfarë në të vërtetë nuk ja vlen që të mund të refuzohet, deklaroi kryeministri Dimitar Kovacevski. Pas deklaratës së djeshme të kryetarit të VMRO DPMNE-s Ristian Mickovski, se është i gatshëm të mbështesë çdo propozim që është në pajtueshmëri me ligjin, përfshir dhe propozimin për shpërbërjen e Këshillit Gjyqësor, nga kjo parti sot kërkojnë që Këshilli Gjyqësor të jap dorëheqje, ndërsa qeveria të thirret në përgjegjësi. Për mos funksionalitetin e gjyqësorit, edhe më herët, kanë alarmuar ndërkombëtarët dhe për këtë ka vetëm një fajtor, LSDM dhe BDI, theksojnë nga partia e Mickovskit. Përgjithësi duhet të ketë. Për këtë së pari kërkojmë që në seancën e parë kuvendore në rend ditë të jetë pika për informatat për gjendje në Këshillin Gjyqësor, dorëheqjen e Këshillit Gjyqësor në tërësi dhe përgjithësi nga qeveria. Këto janë probleme që realisht e mundojnë vendin. Partizimi dhe primitivizimi i LSD-s dhe BDI-s patjetër të ndërpritan. Pas alarmimit të ndërkombëtarëve për gjendje në Gjyqësor, qeveria nuk disi të dalë nga situata që vetë krijoi, theksoi deputeti e VMRO DPMNE-s Dafina Stojanovska. Propozimi ministrit Loga erdhi pas raportit OSBE-s i cili konstatoi se gjykatësit kanë presion prej oprorëve të tyre, e sidomos nga Këshilli Gjyqësor. Loga nga ana tjetër dje lidhur me mundësinë e shpërbërjes së Këshillit Gjyqësor, tha se pas bisedave faktorët politik do ta informojnë opinionin për hapat e mëtejmë.